kýšim takým, ne, kretárny partiz, no to nioksilin bitiris, ko dega sarait, kýšte takým, ici lište trirunga o ne kretárita partiz, ici na ket mledi diskutu për zdjetën, brenda partijake, të bëdejst, në me thonë, ashtu si që edinit që në një mëjt deg të bëdejst, veç më kemi kretar të rritë të degve, tash pritet jaj proces të vazhdoj edhe në degët para që kanë vetë, dikun 25-6 degë tjera që duhet zgjidhen prisit të reja të degëve dhe normalisht edhe kretari degës. Në këtë mbledhje kretari na njoftoi edhe për vendimin i cili është shpallë disa ditë më parë që ka caktuar Rafiz Aletin për koordinator të Sarajit, i cili ka rol të më thonë që të koordinoj veprimet e degës në bashkëpunim me të gjithë antarët e degës, dhe me thonë, dhe funksionarëve partijak deri në zgjedhjen e degës së re, respektivisht kryetarit të ri të degës. Pritet që lëvim dhe gjithë tjetë nga artë të një informacionet të shkëtuar? Gara është e hapër për gjithë kënd, ashtu si që ka tjene dhe më herët në BDI, dhe me thonë, gjdo antari BDI-së ka status, regula, se kush mund të kandidon për kretar degje dhe se cili nga antarët ka të drejtë kandidim. Pa ndë një kandidat që të përkrat nga Zotria Meti? Nuk ka kandidat që të përkrat nga Zotria Meti, po ka kandidat që të përkrat nga votuesit, sepse e dini edhe në degje që ashtu si që e thash që kanë përfundu, votimi është një antar një vot. Kjo është proces apo praktik që e ka vëndu BDI-ja e para si parti politike këtu në Maqedoni dhe që është përshëndet në të gjithë edhe shoqatat edhe të ndryshme edhe që është një vlerë demokratike për shoqërinë tonë këtu në Republikën e Maqedonisë. A kishte kundërshtime? Urna? A u diskutu për emrat? Jo, nuk u diskutu për asnjë emër, nuk u bë fjalë për asnjë emër, vetëm u diskutu për procesin dhe atë që ju thash që për vendimin që ka marrë kryetari i partisë për caktimin e koordinatorit në Saraj. A mendoni se ky domethënë vendimi i Ahmetit për koordinimin e degëve vjen për shkak të mendimit të ndryshë, domethënë gjithsesi për grupi i zjarrit në këtë rast, edhe që duhet të shkarkohen ato dhe të binë persona tjetër? Jo, unë mendoj se ky vendim e dini që edhe më herët zoti Ahmeti ka pas caktuar koordinator për Saraj, ka qenë zoti Sadullah Duraku, ka qenë për zonën 6, respektivisht për pologun më herët ka qenë zoti Izet Mexhiti. Kështu që ato janë vendimet që i takojnë sipas statusit kryetarit të partisë dhe ai merr në kohë të caktuar, në momente të caktuara cakton koordinator, të cilët kanë për detyrë të organizohen respektivisht zgjedhjen në degët e Bashkimit Demokratik për Integrim deri në zgjedhjen e organeve të reja në për degët e Bashkimit Demokratik për Integrim, duke ditur duke patur parasysh se ka skaduar afati i edhe i kretarëve të degve që janë aktual, po edhe se ka kalu më shumë se 40 mandati cili është marrë maher. Për çfarë u fol treu? Po u fol pikrisht edhe për këto sende, u fol me theks dhe veçon, duhet ju them se u elaboru edhe ajo që tashmë është editur fronti evropian të cili është palur nga zoti Ahmeti dhe rëndësia e ndryshimeve kushtetuese që ne si parti politike e kemi tash, do të kisha thënë, si një ndër prioritetet kryesore për të ardhmen që të arrim ajo që e kemi marrë dhe si detyrë, si që dini ju, me fillimin me hapjen e negociatave për ndryshimin kushtetues. Ju edhe si deputet vini nga zona e Sarajit, është për çfarë këtë ditë? Nuk është e përqarë dega e Sarajt, për komendime të ndryshme, ashtu si që jemi të njoftuar disa kohë më parë, po më degë në mbledhjen e sotshme në Seli, do të thonë nga dega e Sarajt kanë marrë pjesë funksionar, ish funksionar, unë si deputet në atë zonë, zëvendës ministri. E po blerim dhe gjithë në ishë, pëse nuk ishtë? E shkarkuar ose? Jo, nuk bëhet fjalë për shkarkimin. Ju thash sot ne kemi qenë në cilësinë e degës së Sarajit në bashkëbisedim me kryetarin Ahmetin Bejiti, degës së Sarajit. Se nuk ka. Ka pas ftesë për secilin antar të degës. Dhe ajo se kush ka marrë pjesë dhe kush nuk ka marrë pjesë është vendim personal aty. Ju si funksionar, a keni komunikim me Berin Bejetin? Ka harmoni dega? Unë personalisht kam komunikim.
me secilin nga antarët e degës, që që nuk... A ju duke në zjedhe e duhur, kjo që farë është të bërë? Zotja Meti. Ju thash vendimin dhe të merë antarësia. Zotja Meti vetëm i paraprinë asaj, mirë po vendimin e merë antarësia. Një antarë një votë, ato dhe tjenë, dhe me thonë, zjedhe definitivë. Ju thoni se zotri Blerim Bezhiti që ka qenë këtuar dhe nuk ka arë. Po ka pas ftesë për të gjithë antarët e degës së Sarajt sot në mbledhjen e cilër është organizuar nga kryetari i partisë. Ju falënderoj.